qendrën e fshatit, ku ndodhet edhe shkolla. A si keni bërë pisë këpuzët juve? Jo, pëse ti e këtë bërë? Ua, s'më shefë si janë bërë? Shumë bërë. Juve më thanë se jeni në kryetari bashkisë. Keni parë rrugët këtu, se si janë? Po, e kemi parë. Keni bërë ndonjë gjë, keni marrë ndonjë masë? Po, jemi duke bërë riparimin e tyre. Në këtë moment që po flasim është duke bërë riparimi i rrugëve. Dhe riparimi do të vazhdojë brenda 3-4 ditësh, rruga do të jetë e kalueshme. Po çun çake? Po djalë, prandaj më duke punuar që rruga të bëhet e kalueshme. Çake? Po çake ne? Për ata kemi ardhur rruga të bëhet e kalueshme. Nuk kam drejt flas. Kë? Po bash. Edhe unë atë po u them që rruga do bëhet e kalueshme. Shumë mirë rrugët e dua. Vetëm këtë dua, os dua as buka asgjë. Po mirë, pas ditës ku. Unë rrugën dua. Ne këtu alam takimin e. Çfarë takimin? Takimin që do të takoj popullin. Jo, takimin e kemi lënë atje. Ti nuk duhet. Çfarë doni këtu që bisedoni këtu? Do të kem parë punimin. Çfarë takimi kemi? Po çfarë ne kemi lënë atje takimin? Ku i ke punimin? Tash kemo vetu. Popull pret atje gjithë dhe ju blidhni këtë. Ne po shikojmë terrenin. Sa ti pa rrugën se ti rrugën. Po pse sot e gjithë të shikoni terrenin juve? Sot e morët vesh që kjo rrugë është prishur. Po shikojmë. S'ka pasur për këtë rrugë, do bëjmë zgjidhje emergjente. Gzimi ka ardhur, do vi dhe do vi prap. Do erdhë për të parë. Do bëjmë me popullin, jo këtë. Kush me popullin? Si ka rrugë me popullin? Po. Popullin do këtu. Po ç'a? Jo, ne do të shikojmë punimet. Jemi 2-3 veta këtu ne vesh, flasim. Tash i kanë ardhur, po do filloj punimet. Kalon dot? Ç'ka erdhë? Në kom, kështu siç je. Do vish të kalojmë pak bashk? Pse? Të kalojmë ta shohim se si kalojnë këto fëmijët këtej. Por banorët thonë se nuk do t'i çojnë fëmijët e tyre në shkollë pa u rregulluar rruga. Si do bëhet kjo punë? Do ngelen fëmijët një vit pa shkollë? Mjafton që nxënësit shkollën, e kanë shkollën, po flasim në rangullin më të mirë në bashkinë e Fierit. Po flasim për rrugën, jo për shkollën. Se për të vajtur deri në shkolla duhet kalosh në një. Të gjitha do bëhen gradualisht, se nuk është një investim. Ka goxha vlerë. Do shihni një gjëra që i shikoni vetë se janë, si funksionon. Tani nxënësit do presin derisa të rregullohet rruga që të shkojnë në shkollë, se ndryshe s'kan çfarë bëjnë. Zonja Daniela, rruga do bëhet e kalueshme, jo për nxënësit, por për mjetet. Shifë se i ke këpucët ti, shifë se i ka mund. Si. Nga aty ku kaluam, se ti kalon me makinë, ndërsa fëmijët këtu kalojnë këmbë. Kë është problemi? Ose i marrin krah fshatarët? I marrin krah. Llogoritën shi çfarë bëhet këtu. Jo, i dashur.